Mirë se erdhët në këtë seksion të matematikës elementare të problemeve me fjalë, ku do të merremi me problemet që kanë të bëjnë me shumëzimin e numrave të plotë. Ne tashmë u morëm me problemet e mbledhjes dhe zbritjes e numrave të plotë. Nga kurset paraprake, le t'ju përkujtoj se shumëzimi është shkurtesë e mbledhjes. Prandaj, gjatë shumëzimit të dy numrave, ju në të vërtetë bëni mbledhjen e atyre numrave, gjë për të cilën së shpejti do të flasim përsëri. Për këtë arsye, disa nga fjalët kyçe gjatë shumëzimit të numrave do të jenë të ngjashme me ato të cilat i përdorim gjatë mbledhjes së numrave. Prandaj, situata mund të jetë paksa konfuze. Për të përcaktuar se kur duhet të mbledhni e kur të shumëzoni numrat, por me kalimin e për probleme, në për shumë probleme, ne do të sqarojmë këtë gjë. Gjëja më e rëndësishme është që të kuptoni mirë problemin, e pastaj do të jetë më e lehtë që të vendosni se cilat veprime matematikore duhet aplikuar në problemin e caktuar. Le të marrim shembull. Gjatë zgjidhjes së problemeve me shumëzim, një nga fjalët kyçe shumë të rëndësishme do të jetë prodhimi i kësaj apo asaj. Kjo është fjala kyçe që përcakton shumëzimin e numrave. Pra, zakonisht kjo fjalë nënkupton shumëzimin. Fjalët tjera janë ato të cilat i hasën tashmë gjatë mbledhjes së numrave, si gjeni totalin e karikave në dhomë, gjeni totalin e karameleve në paketë, sa keni në tërësi, sa keni në përgjithësi, e kështu me radhë. Arsyeja pse po e potencoj këtë është se do të jetë tepër situatë konfuze. Për shembull, nëse kërkojmë të gjejmë numrin total të njerëzve brenda një dhome, dhe ne do të kuptojmë, duke marrë parasysh problemet e mbledhjes së numrave, se duhet të mbledhim numrat për të gjetur totalin. Por ju duhet vërtet të lexoni mirë problemin për të sjellur vendimin se si do ta zgjidhni atë. Ti mbledhni numrat apo mos është më mirë ti shumëzoni ata? Për të sjellur këto vendime dhe vetmja mënyrë për të mësuar këtë më mirë është të kaloni nëpër probleme. Këtë do të bëjmë në vazhdim. Gjëja e parë që do të bëj është një përsëritje e shkurtër. Le të marrim një klasë dhe të shohim karrikat në të. Le të vizatojmë karrikat që kemi në një klasë, të cilat i kemi aranzhuar në këtë mënyrë. Këtu shohim se kemi 4 rreshta dhe 3 kolona të karrikave. Nga vizatimi ju mund të numroni rreshtat dhe kolonat e karrikave, pra kemi 4 rreshta dhe 3 kolona të karrikave të aranzhuara në klasë. Nëse pyesim, sa karrika kemi në tërësi në klasë, nga dia paraprake, ne duhet të mbledhim të gjitha karrikat e vizatuara nga do të gjejmë rezultatin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kështu ju do të dini se keni 12 karrika në klasë. Prandaj, ju mund të shkruani rezultatin, ne kemi 12 karrika në klasë. Por, në të njëjtën kohë, ju e dini se keni 3 kolona të karrikave dhe 4 rreshta të karrikave. Duke i ditur këta numra, 3 dhe 4, në vend që të mbledhni të gjitha karrikat një nga një, ju mund të thuani se më lehtë është të shumëzoni numrin e kolonave dhe atë të rreshtave, për të gjetur numrin e përgjithshëm të karrikave në klasë. Prandaj, mund të thuani 3 herë 4. Nga tabelat e shumëzimit e dini që 3 herë 4 bëjnë 12. Pra, rezultati është 12 karrika. Prandaj, po ju them vazhdimisht se shumëzimi është shkurtesë për mbledhje. Pra, ju mund të numëroni ose mbledhni të gjitha karrikat një nga një dhe do të fitoni të njëjtin rezultat. Por nëse i rendisni karrikat në 3 kolona dhe në 4 rreshta, atëherë do ta keni më lehtë të shumëzoni ata numra, pra nga vini më shpejt dhe në mënyrë më elegante deri te rezultati. Është shumë e rëndësishme ta mendoni këtë më mirë. Me qëllim e solla këtë problem për të parë se në detyrat me fjalë, nëse ju jepet të gjeni numrin total të karrikave, të cilat janë organizuar në 3 kolona dhe 4 rreshta, dhe ju mund të thoni më kërkohet të gjej totalin, prandaj le të mbledhim të gjitha karrikat. Por kjo do të jetë tërësisht gabim. Ju mund të keni shumë më shumë karrika. Ju duhet të mendoni pak, situata është e aranzhuar. Kemi situatë aranzhuar në rreshta dhe kolona, pra 3 kolona me nga 4 karrika për kolon. Edhe njëherë, 4 karrika për kolon. Për çdo kolon kam nga 4 karrika. Dhe me që kam 3 kolona, unë mund të shumëzoj këta dy numra,
në mënyrë që të gjejë totalen e karikave në klasë. Kjo është shkurtesë në vend të mbledhjes së të gjitha karikave. Në të gjitha këto probleme, juve do të ju jepen numrat, nga do të kërkohet të gjeni totalin dhe ju do të sfidoheni ti mbledhni ata numra. Ju do të jeni të hutuar për të vendosur se kur duhet ti mbledhni e kur duhet ti shumëzoni këta numra. Kjo gjë varet nga problemi. Ju duhet ta lexoni problemin 3 apo 4 herë, ta kuptoni atë mirë e mirë se çfarë po kërkohet nga ju e pastaj të vendosni se çka do të bëni me të, ti mbledhni apo ti shumëzoni numrat. Në vend që të flasim për këtë, le të kalojmë në zgjidhjen e disa detyrave. Problemi i parë do të jetë shumë i ngjashëm me shembullin paraprak. Dhe ai thot: në një klas, karikat e nxënësve janë aranzhuar në 11 reshta dhe 7 kolona në secilin resht. Sa karika kemi në tërësi? Shembullin e lexojmë derisa ta kuptojmë se çka kërkohet. Pra, në një klas kemi aranzhuar karikat nëpër 11 reshta me nga 7 karika për resht. Sa karika kemi në tërësi? Po të vizatojmë këtë situatë, për të kuptuar se çfarë duhet të bëjmë, do të kemi 7 karika për resht. Pra, reshti i parë, reshti i dytë, i tretë, le të vendosim pikat këtu sepse nuk do të vizatojmë të 11 reshtat, le të shtojmë edhe reshtin e fundit. Prandaj, këtu kemi 11 reshta dhe këtu kemi 7 karika për se cilin resht. Pyetja është, sa karika kemi në tërësi? Me njerë do të ju duket më josh se të mbledhni të gjitha karikat, po kërkohet totali karikave. Prandaj, me të drejt do të thoni, duhet të mbledh të gjitha karikat dhe ky do të jetë rezultati. Por këtu kemi shumë karika, aqë sa nuk mund të stivizatojmë të gjitha për t'i numëruar një nga një. Nëse thuani se duhet të mbledhni numrat të dhënë, atëherë kjo do të jetë tërësisht gabim. Ju nuk mund të mbledhni 7 plus 11. Ky do të jetë gabim. Sepse ju keni 11 reshta me karika dhe secili resht ka nga 7 karika. Ky numër do të jetë shumë i madh se shuma e 11 plus 7. Apo jo? Prandaj, mendoni mirë për problemin për të gjetur kuptimin e tij. Në këtë problem konkret, ju keni reshta dhe kolona. Sa herë të keni reshta dhe kolona të aranzhuara në këtë mënyrë, ju duhet të shumëzoni numrat së bashku për të gjetur totalin. Prandaj, mënyra se si do ta zgjidhni këtë problem është kemi 11 reshta dhe 7 kolona dhe këta numra i shumëzoni për të gjetur numrin total të të gjitha karikave. Për ta bërë këtë, fillojmë nga 7 dhe shumëzojmë me 1. 7 herë 1 bëjnë 7, të cilën e kalojmë poshtë tek rezultati. Vazhdojmë në kolonën tjetër për të shumëzuar përsëri numrin 7 me 1. Prap kemi 7, të cilën e kalojmë poshtë duke fituar rezultatin 77. Pra, në tërësi kemi 77 karika. Prandaj, njëherë kur të keni përcaktuar si çfarë do të bëni, veprimet matematikore do të jenë vërtet të lehta. Këtu kishim të bëjmë me shumëzim të thjeshtë të numrave. Le të vazhdojmë me problemin e ardhshëm. Nëse bleni 12 litra vaj ulliri me çmim prej 3 euro për litër, sa para do të duhet të paguani? Prandaj, ju shkoni në shitore dhe kërkoni 12 litra vaj ulliri. Hapni frigoriferin në shitore dhe nxjerrni 12 shishe. Se cila litër e vajit kushton 3 euro? Kuptojeni mirë nga problemi. Keni blerë 12 litra vaj me çmim prej 3 eurosh për litër. Pra, çdo litër kushton 3 euro. Sa para ju duhet të paguani? Fjalia fundit po tregon se sa para në përgjithësi ju duhet të paguani te Arka. Po të jeni në nguti, ju do të mund të mendoni se nëse çdo litër e vajit kushton 3 euro, atëherë ju duhet të mbledhni numrat mes vete. Kjo do t'ju sjellë në përgjegjësi të gabuar sepse çka problemi po kërkon dhe ju duhet ta kuptoni atë mirë është se ju po bleni 12 litra vaj dhe për secilin litër duhet të paguani 3 euro. Kjo nuk kupton, kjo shishe kushton 3 euro, kjo shishe kushton 3 euro, e kështu me radhë për të 12 shishet e vajit. Ju duhet të shtoni të gjithë këta numra për 12 herë. Prandaj, në rastet kur keni shumë gjëra dhe kur
keni diçka të ngjashme me kaq euro për litër, atëherë shumëzimi do të jetë mënyra e shkurtër e zgjidhjes së problemit, në vend të gjetjes së shumës së të gjithë numrave. Nëse keni 12 shishe për nga 1 litër të vajit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dhe 12, kjo shishe kushton 3 euro, tjetra 3 euro, kjo 3 euro e kështu me radhë. Çka do të thoni në të vërtet është se do të mbledhni 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 e tjerë për të gjitha shishet e vajit. Dhe vërtet, kjo është shuma parave të cilën ju duhet të paguani. Por, mu për këtë arsye është zbuluar shumëzimi cili do të paraqes shkurtes të mbledhjes së këtyre numrave. Mbledhja këtyre numrave do të zgjaste shumë, kurse me shumëzim i gjithë procesi do të shkurtohej. Pra, nëse keni blerë 12 shishe vaji me çmim prej 3 euro për shishe, sa para duhet të paguani? Kemi 12 litra vaj dhe 3 euro për çdo litër. Shumëzojmë këta numra për të gjetur totalin e pagesës që duhet të bëni, sepse secila litër e vajit kushton 3 euro, pra kemi 12 herë 3 euro për litër. 3 herë 2 bëjnë 6. Kalojmë në 3 herë 1 që bëjnë 3. Kështu fitojmë rezultatin 36 euro. Kaq para ju duhen për pagesë. Një gjë të cilën dua ta potencoj dhe këtë do ta bëjmë në secilin problem të ardhshëm është njësia për të cilën po flasim. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe një gjë e tillë mund t'ju ndihmoj në përcaktimin e drejtë të kërkesave të problemeve. Mos harroni se ju keni 12 litra të vajit. Pra, këtu litra është njësi matëse. 12 litra. Ju po ashtu e dini se për çdo litër duhet të paguani 3 euro. Pra, 3 euro për litër. Kjo është njësia tjetër. Euro për litër. Nëse ju shumëzoni këta numra, gjë që tashmë e dim se duhet bërë për të ardhur tek zgjidhja e problemit, ne duhet të kemi parasysh edhe këto njësi matëse. Prandaj, le të shkruajmë numrat kështu. 12 litra dhe keni kujdes këtu. Këtë do ta shumëzoj me 3 euro viz litër. Euro për litër do ta shkruaj kështu, pra, për paraqet vijën. Pra 3 euro për litër paraqitet me këtë vijë. Gjithmonë këtë lexojmë si 3 euro për litër. Çka ndodh këtu? Po të shumëzoni 12 herë 3 do të fitojmë 36. Por mos harroni, ju keni njësi këtu. Çka ndodh është se këtu te 12 keni litra dhe këtu poshtë keni litra. Së harë që të keni litra sipër dhe litra poshtë, ju mund t'i thjeshtoni ato, si kushtet të thyesa. Prandaj, njësia litra këtu anulohet me këtë njësi litra. Pra, ato thjesht bien poshtë, zhduken. Tash, çka ka mbetur është 12 herë 3 euro, 12 herë 3, bëjnë 36 dhe ju keni vetëm njësin euro. Prandaj, njësia mbetur është euro, 36 euro. Këtë gjë e tregova për të pasur idenë se ku shkojnë njësit, sepse njësit janë shumë të rëndësishme. 12 litra herë 3 euro për litër bëjnë 36 euro. Litra anulohet me litra, të cilat i keni njërën lartë kurse tjetërën poshtë, nga mbetet vetëm euro. Kjo është me rëndësi për ju që të dini se çfarë ndodh me njësit gjatë zgjidhjes e këtyre problemeve, ashtu që të mos hamendsoheni. Ju e dini që keni përgjegjen e drejtë, sepse problemi thot sa para duhet të paguani. Me që të gjitha veprimet i bëra në mënyrë të drejtë, mua më mbet vetëm njësia euro, gjë që më tregon se përveç shumëzimit, unë e kam edhe njësinë korrekte. Euro është njësia që kërkohet, sepse parat duhet të kenë njësinë e euros. Nëse kjo nuk ju është tërësisht e qartë, vazhdoni me problemet e ardhshme me mua. Unë mendoj se pasi të kemi kaluar 2 apo 3 nga këto probleme, ju do të kuptoni tërësisht se çfarë po ndodh me njësitë. Nga ky shembull, ju duhet ta keni të qartë, por nëse nuk e keni, vetëm vazhdoni me mua dhe çdo gjë do të jetë në rregull. Problemi i ardhshëm thotë: ju jeni duke shitur limonadë dhe atë 1 euro për një gotë. Të shtunën ju shitni 21 gota limonat.
Sa para keni fituar? Gjëja po është se këtu thuhet 1 euro për gotë. Kjo është njëjtë si në rastin që patëm pak më përpara, ku patëm 3 euro për litër të vajit. Këtu kemi të bëjmë me limonat dhe ne po e shesim atë me 1 euro për gotë. Kjo do të thotë se për se cilën gotë të shitur, ne marim 1 euro. 1 euro për gotë që ta dhash ty, 1 euro për gotë që ja dhash ati, e kështu me radhë. Se cila gotë është 1 euro. Kjo është domethënia. Të shtunën, ju keni shitur 21 gotë a limonat. Sa para keni bërë? Pra, po e shini se kemi të bëjmë me të njëjtën gjë. Sa para kemi bërë? Kjo ju asocion që të mbledhni numrat, sepse sa në përgjithësi ju kujtojnë se ju duhet të mbledhni gjëra së bashku. Me që shumëzimi është shkurtesë për mbledhjen e gjërave, atëherë ju hasni të njëjtat fjalë kyçe këtu. Si për mbledhje ashtu edhe për shumëzim. Prandaj, ju mbetet vetëm të kuptoni shumë mirë problemin, në mënyrë që të dini se a duhet të mbledhni numrat apo të shumëzoni ata. Edhe këtu ju ashini se nuk duhet të mbledhni këta numra, sepse një gjë e tillë nuk ka kuptim. Nëse ju shisni 21 gota me limonat dhe se cila gotë kushton 1 euro, andaj, ky është shembull ku ju duhet të shumëzoni gjërat, sepse këtu kemi 21 gota të cilat i kam përpara dhe për se cilën gotë do të marrë nga 1 euro. 21 her 1 euro. Prandaj, unë duhet të shumëzoj këta numra. 21 gota her 1 euro. Le të shkruajmë. 21 her 1 euro. Këto vlera do t'i shumëzoj së bashku. 1 her 1 më jep 1 dhe 1 her 2 më jep 2. Prandaj fitojmë rezultatin 21. 21 euro kam fituar në total. Dhe kjo është vërtet përgjigja. Nëse tash shohim njësit, do të kemi 21 gota dhe 1 euro për gotë. Prandaj këtu kemi 21 gota her 1 euro për gotë. 1 euro për gotë e shkruajmë me këtë vi, euro për gotë. Vreni që unë kam gota sipër dhe gota poshtë këtu, të cilat anulohen njëra me tjetërën. Prandaj, këto njësi nuk paraqiten fare në zgjidhjen përfundimtare. Çka mbetet është vetëm njësia euro, pra 21 her 1, tashmë e dim se bëjnë 21, dhe njësia është euro. Dhe kjo njësi është e sakt, sepse problemi kërkon që të gjendet se sa para keni fituar gjatë shqitjes së 21 gotave me limonat, të cilat kushtojnë 1 euro për gotë. Po të ishit me ngut, ndoshta ju do të kërkoni të mbledhit këta numra, 21 plus 1 që bëjnë 22. Por kjo do të ishte gabim. Ju nuk mund të mbledhni gotat me euro për gotë. Ju nuk mund të bëni këtë gjë. Po të shumëzoni këto vlera, atëherë shohim se një gjë e tillë ka kuptim, sepse gota me gota po anulohet dhe rezultati po e vlerën e euros, gjë që është plotësisht e sakt. Mendojeni kështu, 21 gota dhe se cila gotë kushton nga 1 euro. Pra, 21 her 1 euro, për se cilën gotë me jep 21 euro, të cilat i kam grumbulluar në fund. Problemi arsëm thotë, automobili mund të kaloj 27 km për 1 liter karburant. Ju shkoni te shoku juaj dhe shpenzoni 13 litra karburant. Sa rrugë keni kaluar? Ky është vërtet problem interesant. Ju duhet të jepni rëndësi këtij problemi. Le të lexojmë edhe një herë. Automobili mund të kaloj 27 km për 1 liter karburant. Ju shkoni te shoku juaj dhe shpenzoni 13 litra karburant. Sa rrugë keni kaluar? Ky është shembull i mirë për t'ju treguar se ju duhet ta kuptoni mirë problemin e dhënë. Ktu po kërkohet se sa larg keni udhëtuar. Çfarë rrugë keni kaluar? Ju duhet të provoni të gjeni distancën totale të kaluar. Dhe po të nguteni, ju ndoshta do të tentoni të mbledhni këta numra së bashku. Nëse nuk mendoheni mirë, ju mund të mendoni se mirë. Unë kam dy numra këtu dhe me që kërkohet një total, do të më duhet të mbledh këta numra. Por ju nuk mund ta bëni këtë. Ju duhet ta kuptoni mirë kërkesën e detyrës. Automobili juaj mund të kaloj 27 km për 1 litër karburant. Nëse unë hargjoj 1 litër karburant, unë do të mund të kaloj 27 km. Nëse hargjoj edhe 1 litër, do të kaloj edhe 27 km tjera. Edhe 1 litër,
27 km të ardhshme, e kështu me radhë. Por në fund, unë kam hargjuar 13 litra karburant. Prandaj, unë e di që më duhet të shumëzoj këta numra së bashku, për të gjetur distancën që do të kaloj, po të hargjoj 13 litra karburant. Apo jo? Kjo është e vërtet, sepse po të hargjoj 13 litra karburant, dhe për se cilën litër të karburantit, unë kam kaluar 27 km, atëherë vërtet shumëzimi këtyre numrave do të më jepë përgjigjen e saktë të problemit. 27 km për litër herë 13 litra. Kjo do të më jepë rezultatin e kërkuar. Nëse nuk është e qartë, le ta shohim këtu. Kemi 27 km për litër, të cilën e shumëzojmë me 13 litra të shpenzuara. Pra, 27 km për litër herë 13 litra të shpenzuara do të më jepë distancën e kaluar me shpenzimin e atij karburanti. Si do ta bëjmë këtë shumëzim? Fillojmë nga shifra djathtë e numrit 13 që është 3 dhe e shumëzojmë atë me të dy shifrat e numrit 27, pra 3 herë 7 bëjnë 21, me që këtë numër është dyshifror, zbresim poshtë numrin 1, kurse ai 2 ngritet lart si mbetje. Nëse një gjë e tillë nuk ju kujtohet, kthehuni prapa në seksionet përkatëse për të marrë më shumë informata lidhur me shumëzimin e numrave. Vazhdojmë 3 herë 2, që bëjnë 6 dhe 6 plus 2 nga mbetja bëjnë 8. Zbresim 800 poshtë, pra mbaruam me numrin 3. Shumëzuam 3 herë 7 që bëjnë 21, 1 e 2 në mend, dhe vazhdojmë 3 herë 2 që bëjnë 6, shtuam 2 nga mbetja dhe fituam 8. Kalojmë në numrin 1 të 13-shit. Kujtoni se kur kalojmë në shifrën e 2 të numrit të poshtëm, në këtë rast numrit 13, poshtë tek rezultati duhet të shtojmë një 0. Shtojmë se pare atë 0 dhe vazhdojmë. Njëherë 7 bëjnë 7 dhe njëherë 2 bëjnë 2. Tash mbledhim këta dy numra, nga do të gjejmë 1 plus 0 është 1, 8 plus 7 është 15. Këtë mund të bëni me numrimin e gishtave, me që rast do të gjeni të njëjtin rezultat. Zbresim 500 poshtë dhe 1 e ngrisim lart në kolonën fëqinje majtas. Në kolonën e fundit kemi 1 plus 2 që bëjnë 3. Rezultati është 351 km të kaluara. Kjo është distanca e kaluar. 27 km për litër herë 13 litra karburant na jep rezultatin 351 km të kaluara me atë karburant. Të mos harrojmë njësitë. Njësitë janë të rëndësishme për të zgjidhur problemin. Pra patëm 27 km që kalon automobili për 1 litër karburant dhe ne kemi harxhuar 13 litra karburant. Duhet të gjejmë distancën e kaluar me shpenzimin e 13 litrave karburant. Prandaj duhet të shumëzojmë 27 km për litra me 13 litra. Vreni se kilometra për litër po e shkruajmë me vije në mes. Këtu anulohen litra poshtë 27 km për litra me litra sipër të 13 litra. Nga në mbetet njësia kilometra. Kjo është njësia sakt që po kërkohet nga problemi. 27 herë 13, shohim se bëjnë 351, duke u bazuar në kalkulimin që e bëm pak më parë, dhe njësia është kilometra. Kjo është eksaktësisht çka po kërkohet nga problemi. Unë po përdor njësit sepse ato ju qartësojnë se çfarë duhet të bëni. Vërtet, njësit ju tregojnë se çfarë duhet të bëni. Këtu shihni se ju nuk mund të mbledhni këto gjëra së bashku, sepse do të keni 27 km për litra dhe kjo nuk mund të mbledhet me 13 litra, mu për shkak të njësive. Ato nuk janë të njëjta. Kjo nuk ka kuptim. Ju mund të mbledhni vetëm numrat me njësit të njëjta. Nëse mbledhni 3 molla me 2 molla, ju keni molla në të dy rastet. Por ju nuk mund të mbledhni gjëra me njësit të ndryshme. Shumëzimi e qartëson këtë gjë, sepse litra me litra anulohen, prej nga mbetet njësia që kërkohet nga problemi. Ajo është kilometra. Problemi kërkon distancën e kaluar të automobilit për 13 litrat e hargjuara të karburantit. Dhe rezultati është vërtet 351 km të kaluara. Kështu, duke e zgjidhur problemin, përmes analizës së njësive, ju mund të vërtetoni se a do të arrini të rezultati kërkuar nga detyra. Pra, litra anulohet me litra, dhe njësi u mbetet kilometra, që në këtë rast po kërkohet. Çështjen e njësive do ta qartësojmë vazhdimisht në problemet e ardhshme. Me tutje të shohim problemin e ardhshëm.
Ju jeni duke përgatitur qofte për ndejen tuaj. Ju do të keni 32 mesafir dhe se cili prej tyre do të doje nga 2 qofte. Sa qofte do të ju duhet të përgatisni? Ju keni 32 mesafir në ndejen tuaj dhe 2 qofte për mesafir. E njëjta gjë po përsëritet, qofte për mesafir. Të gjitha këto probleme kanë të bëjnë me diçka për diçka tjetër. Pra, 32 mesafir, 2 qofte për mesafir. Dhe ju tashmë mund të shihni se duhet të shumëzojmë këto dy numra, sepse ju keni 32 njerëz dhe secili do të ketë nga 2 qofte. Njëri kërkon 2, njëri 2, njëri 2, e kështu me radhë deri te personi 32. Shkurtesa për zgjidhjen e këtij problemi është të marrim 32 personat dhe 2 qofte për person dhe të shumëzojmë këta numra për të arritur të rezultati. Pra, nëse kam 32 persona dhe 2 qofte për person, mua me duhet të shumëzoj. 2 her 2 bëjnë 4, 2 her 3 bëjnë 6. Fitojmë 64. 64 qofte duhet të përgatiten për të gjithë mysafirët. Kjo është përgjigja. Le të shohim tash njësit për t'ju treguar si erdhëm këtu. Patëm 32 persona. Shumëzojmë me 2 qofte për person. Qofte për person. E shkruaj me vi. Vi e nën kupton shprehjen për. Prandaj e shënojmë kështu, qofte për person. Shumëzojmë numrat dhe fitojmë 64, kurse njësit shohim se mund të anulojmë personat sipër me personat poshtë. Këto thjesht anulohen dhe në fund na mbetet njësia qofte. Prandaj rezultati përfundimtar është 64 qofte. Nëse dini si ta shprehni problemin në kuptimin e njësive dhe duke e ditur se ju duhet të gjeni numrin e qofteve, atëherë ju do të kuptoni se ju duhet të shumëzoni këta numra, pra nga personat anulohen në mes vete dhe mbetet vetëm numri total i qofteve. Në fund ju keni 64 qofte në total. Problemi i ardhshëm thotë: në një klasë ndodhen 16 nxënës, secilit prej tyre duhet t'i jepen nga 2 molla dhe 3 portokaj. Sa fruta duhet të blejë mësuesi në total? Pra kemi 16 nxënësa në klasë dhe secili fëmijë merr 2 molla dhe 3 portokaj. Çka do të thotë kjo? Mendohuni mirë. Kjo do të thonë, juve ju nevojiten 2 molla dhe 3 portokaj për secilin nxënës. Sa herë të keni diçka për diçka tjetër, ju do të dini se sigurisht do të përfundojmë duke shumëzuar diçka. Ju keni 16 nxënës në klasë dhe secili prej tyre do të merr 2 molla dhe 3 portokaj. Ne duhet të gjejmë numrin total të frutave që duhet të blehen për të 16 nxënësit, duke përfshirë këtu mollat dhe portokajt së bashku. Le të mendojmë kështu. Së pari le të kalkulojmë numrin total të mollave. 16 fëmijë dhe 2 molla për fëmijë. Shumëzojmë këta numra. Kjo do të jetë shkurtesa mbledhjes së të gjitha mollave të nevojshme. 2 her 6 bëjnë 12. Zbresim dyshin poshtë dhe njëshin e ngrisim lart në kolonën e ardhshme. Vazhdojmë 2 her 1 që bëjnë 2 plus 1 nga mbetja bëjnë 3. Prandaj fitojmë rezultatin 32. Prandaj themi se mësuesit i duhet të blejë gjithsej 32 molla. Le të shohim njësit për këtë rast. Un kam 16 nxënës her 2 molla për nxënës. Këtu nxënësit anulohen dhe në rezultat mbetet molla. Këtë edhe po e kërkojmë. Prandaj, ne kemi filluar rrugën e drejtë, drejt zgjidhjes së problemit. Kur të shumëzojmë numrat, 16 her 2, fitojmë rezultatin 32 molla. Tash le të shohim sa portokaj më nevojiten. 16 nxënës dhe 3 portokaj për nxënës. Edhe këtu shumëzojmë për nga kemi. 3 her 6 bëjnë 18. Zbresim 800 poshtë dhe njëshin e ngrisim lartë në kolonën fëqinje majtas. Vazhdojmë 3 her 1 që bëjnë 3, plus 1 nga mbetja bëjnë 4. Prandaj fitojmë 48. Mësuesit i duan 48 portokaj për të gjithë nxënësit. Le të shohim njësit për këtë rast. Un kam 16 nxënës her 3 portokaj për nxënës. Këtu nxënësit anulohen dhe në rezultat mbetet portokaj. Këtë edhe po e kërkojmë.
Kur të shumëzojmë numrat, 16 herë 3 fitojmë rezultatin 48 portokaj. Këtu nuk patëm ndonjë punë të vështirë, siç e shihni. Nëse këtu provoni të mbledhni, ju do të shihni se nuk mund të mbledhni nxënësit me molla për nxënës. Ju thjesht nuk mund ta bëni këtë. Kur të mbledhni gjërat së bashku, ju duhet patjetër të keni njësitë e njëjta. Ju mbledhni 3 kifle me 5 kifle, pastaj 2 lapse me 4 lapsa, 5 portokaj me 8 portokaj, 12 dredhza me 17 dredhza, 2 barka me 3 barka, dhe kjo është mënyra se si ju mbledhni. Rezultati fituar pastaj do të jetë dredhza, lapsa, portokaj e tjerë. Por kurse si ju nuk mund të mbledhni 16 nxënësa me 3 portokaj për nxënës. Kjo thjesht nuk ka kuptim. Ju nuk mund ta bëni këtë. Prandaj mbajeni në mend këtë gjë. Në raste të tilla kur kemi nxënës dhe portokaj për nxënës, përmes shumëzimit ne do të fitojmë rezultat korrekt, edhe sa i përket njësive, sepse nxënësat sipër anulohat me nxënësat poshtë, pra nga na mbetet vetëm portokaj. Dhe kjo është vërtet çka po na duhet nga ky problem. Le të vazhdojmë me problemin. Ai nuk ju kërkoi që të gjeni sa molla dhe sa portokaj i duan mësuesit për të shpërndarë nxënësve të tij. Ati i nevojitet të di se sa fruta në përgjithësi i duan. Tash kemi 32 molla dhe 48 portokaj. Nga detyra kërkohet kalkulimi i të gjithë frutave. Prandaj, nëse mollat dhe portokajt i quajmë fruta, atëherë është e qartë që ne këtu duhet të mbledhim 32 fruta, numër këto që e morëm nga mollat e nevojshme, dhe 48 fruta nga portokajt. Le të kalojmë në kolonën e djathtë ku kemi 2 plus 8. 2 plus 8 bëjnë 10, 0 dhe 1 lartë. Në kolonën tjetër kemi 1 plus 3 që bëjnë 4 dhe 4 plus 4 që bëjnë 8. Prandaj, në fund fituam 80 fruta. Mësuesit i duhet të blej 80 fruta për të plotësuar kushtin e kërkuar nga detyra. Edhe këtu po shihni se mundesh të krijoj njësi të njëjta për të mbledhur këta numra. Me që mollat dhe portokajt i quajtëm fruta, atëherë është në rregull të mbledh këta numra, prandaj fituam 80 fruta. Shpresoj që keni filluar të adaptoheni me këto probleme. Këtu njësit janë shumë të rëndësishme. Dhe po t'i kuptoni mirë, do të ju lehtësojnë shumë punën për të zgjidhur këto probleme. Nëse dini si ti paraqisni njësit, atëherë do ta keni shumë më lehtë të dini se a ju duhet të mbledhni, zbritni apo shumëzoni numrat e caktuar. Problemi i fundit thotë: nëse një tren ecë me shpejtësi 125 km për orë dhe ju qëndroni në tren për 2 orë, sa kilometra do të kaloni? Le të analizojmë këtë problem. Ju qëndroni në tren për 2 orë dhe treni lëviz me shpejtësi 125 km për orë. Çka do të thotë kjo? 125 km për 1 orë dhe në orën tjetër edhe 125 km të tjera. Pra unë kaloj 125 km në orën e parë dhe 125 km të tjera në orën e dytë, apo jo? Unë po kaloj me shpejtësi tepër të madhe. Çdo orë po kaloj 125 km. Prandaj, këtu kemi diçka për diçka. Gjë që më bën të mendoj se më duhet të shumëzoj. Sigurisht që e di se nuk duhet t'i mbledh këta numra, sepse duke vështruar njësit unë kam kilometra për orë dhe orë. Kjo nuk do të jetë e saktë. Prandaj, sigurisht që më duhet të shumëzoj këta numra. 125 km për orë herë 2 orë. Po shohim se orë poshtë anulohet me orë sipër dhe mbetet njësia duhur kilometra. Le të shumëzojmë tash 125 me 2. Fillojmë me 2 her 5, 2 her 5 bëjnë 10, 0 në zbresim poshtë, kurse 1 ngritet lartë në kolonën fëqinje e majtas. Vazhdojmë 2 her 2, që bëjnë 4 dhe mbledhim 4 plus 1 nga mbetja paraprake, nga fitojmë 5. Në fund mbetet 2 her 1 që bëjnë 2. Përfundimisht fitojmë 250 km. Prandaj,
themi se unë do të kaloj 250 km nëse udhëtoj për 2 orë me trenin i cili ecën me shpejtësi prej 125 km për orë. Gjëja më rëndësishme në këtë seksion është që të kuptoni sa më drejt detyrën. Problemet kryesore që njerëzit kanë është se ata i përzihen se kur duhet të mbledhen e kur të shumëzohen numrat mes veti. Sepse ju zakonisht keni kërkesa si kjo a fundit, sa larg do të shkoni, sa rrug do të kaloni, e tjerë. Kjo mund të ju udhëheqë nga mendimi se ju duhet i mbledhni këta numra. Por nëse shikoni me kujdes njësit, ju do të shihni se ato mund të ju ndihmojnë në vendimin tuaj. Ju mund të mbledhni mollat me molla, lapsat me lapsa, topat me topa, por kurrësi nuk mund të mbledhni numrat ku njësit janë të ndryshme. Nuk mund të mbledhni kilometra për orë me orë, molla për nxënës me nxënës, apo kilometra për litër me litra. Njësit janë të ndryshme. Por kur të shumëzoni këto gjëra së bashku, atëherë njësit do të anulohen njëra me tjetrën dhe në fund do të mbetet njësia e duhur.